Qysh në mëngjesin e së shtunës u dalajmë se rruga për në Brezovica është e pakalueshme. Këtë tregonin vetë qytetarët që dërgonin video e fotografi nga atje ku shihej se kishte kolonat e gjata të veturave të turistëve që ishin nisur atje. Por më vonë Ministria e Infrastrukturës doli me njoftimin se rruga është e kalueshme. Zyrtarë nga ky dikaster janë shprehur se këto kolona nuk janë shkaktuar nga kushtet e rrugës dhe si pasojë mos pastrimit të tyre, por si rezultat i mungesës së parkingeve në këtë zonë turistike. Paleka, ministri i infrastrukturës dhe transportit, ka bërë apel tek qytetarët që përkundër punës që po bëhet nga organet përkatëse, të jenë të kujdesshëm, sidomos në pjesët malore, dhe të jenë të pajisur me pajisje dimrore për të evituar aksidentet. Me të njëjtën kërkesë dolën edhe policia e Kosovës. Situata në qendrën turistike ishte rënduar orëve të para të mëngjesit pas rreshjeve të vazhdueshme dhe temperaturave të ftohta. Situata hiç më e lehtë u pa edhe në rrugët magjistrale, ku pati nevojë për intervenim.